Fshati Tërnat, sipas dokumentacioneve të bashkësisë lokale të fshatit që posedojnë, numri i përgjithshëm i banorëve të vendbanimit është afër 19200 banorë. Vlen të theksohet se nga ky numër, më se 32-35% gjenden me punë në shtetet perëndimore, ku pjesa dërmuese gjenden në shtetin helvetik prej 23-25%, ndërsa 9-10% në shtetet tjera, si në Gjermani, Suedi, Francë, Belgjikë, Amerikë, Austri, Norvegji e tjera, ku numri i përafërt rezulton të jetë 4000 banorë. Qytetarët e parë të këtij vendbanimi filluan migrimin qysh në vitet 1968-69 përmes entit shtetëror për punësim, dhe pikërisht në shtetin gjerman, e më pas vazhduan migrimet në shtetin helvetik, ku grupet e para në këtë shtet shkuan në vitet e 1972-73-74, por që forma punësimit ishte me garancione sezonale, në krahasim me lejet e punës në shtetin gjerman, që ishin të organizuar me marrëveshje shtetërore. Migrimet intenzive vazhduan me decenje, por që pjesa dërmuese ishin orientuar në shtetin helvetik, ku kulminacioni kishte arritur në vitet 1990 të shekullit të kaluar, ku shqiptarët ishin në një pozitë të palakmueshme e që përcillej me një diskriminim të papar në të gjitha aspektet si politike, ekonomike, kulturore dhe të drejtës elementare për të jetuar. Emigrantët në fillim punuan punë krahu, vetëm për të ndihmuar familjarëve të tyre në vendlindje, por në kohën e fundit gjeneratat e reja bërë një ndryshim të madh, duke u arsimuar në shumë profile të ndryshme, ku sot emigrantët nga Tërnovci janë në pozita të larta dhe profesione të ndryshme si profesor universiteti, sportist të dalluar, inxhinier, regjisor dhe në pozita politike shtetërore në shumë vende evropiane. Unë jam Bajrami Meira. Unë kam shku me burin tem, sestet në Lucern, për punë, me punu. E ai ka punu te Gjoja, ma e s'pari burin jem, ka shku s'parin vitë, unë e ditin vjetë kam shku. Ale unë kam punu bashkë me ato, mini të një shpije së ku jënë gjotë, shirin ato që punoj. Kam punu ati 2 vjetë, a burin jem ka punu 5 vjetë që ati. Pi atit kam shku, kom hinë shpital, Lucern, me ponu kuzhin, me bo hazër, salata, kompira, ato hajrë, kur ka rvakti merë, me bo në për tanjira, me qu, në për lomate, ati smut. Që ati kom ponu 5 vjetë. Zëqiria Bajrami, jam në Zvicër prej 1974, i kom bo 43 vjetë këtu. Pa kumë, ku më ardhen për arsye se isha atje ushtar, e krejta ushtërien, punova pak në atë zërtarije, në atë zanat li, e me një duqan, puna hecke që ishë hecke, disa shokë që kisha ko punojshin, më propozun me ardhen, thash puve e provova, kështu që i erdha, provova, u ktheva prapa atje, dhe me thonë, më spendo që ishte let këtu, kemi punu fështir, kemi fjetë me një dhomë 4-5 vetë, thuj se ushtarë jemi, edhe që kemi mujtë mi grumbullu parat, ishmi me 10 shokët, imi të shimi ishmi rogën, ndi aftë, njeni mirë kepi qetit, mi qute shpia, e tonë ja këthejshe qetër di aftë, qetëri mirëke, mi qute shpia, mi që parat. E kështu që punova disa vjetë ashtu, provova me u këthi, mas 4 viteve, provova që dishka biznes e kurgjo hiq, edhe prap u desht mu këthi. Mu këthi këtu, masa nej, mizi erda këtu, si së një bëjshë a letrët, se kisha prisht të në, edhe një herë me provu letrët, mi bo, i bëjshë a letrët, u rritën fëmija se kisha lejën në qëndrimit të regullt, u rritën fëmija u deshi me shku në shkollë, u desht mu këthi prap. Provova që prap edhe spat buk, atëherë e vendua sa, definitiv në vitët 80-te, me arë këtu,
Edhe ma deri kom bolle ato fëmijëve, i kom pru tan, se ma shumë kohë qëlimi jem Almarien e këtenve, smet kua që jemo. Une jom Aslan Bakia, pe Katundit Tërnovci Mal. Dita e parë, kur kom dalë për shpijës u konën, viti 1969, 7 në oktober, 1969. Por kom dalë për shpijës, kur i kom lonu në pleçt, se shumë njeri, nështë këtë kohë në tashme në ndryshimi, është e keqë tjetër për neve u konën shumë rëndë. Na imi konën 10 vetë, shtu dishka për rrethinës tonë. Një farë hajrushit danit u konën kë danë për bovcës. Momental në Londra kemi pasë së më vjenë mendë. Hajrushit danit u konën ismeti irëm në buqës. U konë një farë islami në vaselës. Une, Aslani që shme thonë, u konë haliti që kërve për Katundit veç ilmije i Sadrës Gjeles, edhe ajo konën në grupë tonë, edhe ajo konë me punat i tëna. Tana jonë konë një farë Sërbi, një farë Romi, një farë Stojani u konë edhe ajë. Ka pas e imi një qazës që mali, u konën ke ba Ibrahimi Malës, Sabitit Malës, u konën ke Zejdia i Gjimshetovice, Hasani Gjimshetve, këtë shka në konë vladhejem Shabani edhe u konën kemi pas bajegi për Katundit. Tana mas një kohë Isai Agës Latif. Unë jam Agron Osmani, vinë nga Tërnovci Mall. Po mërgimi të unë është e difisht. Së pari mërgimin e parë e këmë bo në fushë Kosovë. Mërgimi ditë është në Ciri, dhe më thonë Zvicër. Në fushë Kosovë jemi shpëngullo qysh vitin 1985, kurse në Zvicër jemi me ndërpremi prej vitit 1979. Por herë të parë, dhe më thonë që i kemi bo letrat, është 1981, edhe shtash që kemi vazhdu qashtu. Po kuptohet se kemi ardhë 3 muj, 6 muj, apo hajde mas shumë të jetëm i një vit me punua dhe më këthin vendingje. Por aja kohë met derin ditën e sotit. Hacë, së nga ka këthip se ju ka deshtë punëtor të atinve. Jo, na këmi shku për nevoj, këmi me punu, s'kemi pas, me punu ativ, me majtë familijene. Ta, unë e tërnovëcin se kishë në adhonë për këtë Gjermonijën, a pëndin, pse kjo është vendlindja jeme, betharra jeme është. Po, se Gjermonijë unë e dalë heci, a gje dalë në shëtitje hecë qytetë, i folë, unë e kuptoj situatën, edhe të ata, pse u bo shumë, a dhe e valla do folin e do nuk folin. A në vendlinjë tonë dhe si të dilëshin ka përgjik. Me 10 vetë deri të centrala ki mundal, ki me fol vendijot s'pa vod me pareve. Shumë jam për vendlinjë jam des. Vetën mu me e thonë që e di ma mirë këtu. Për shka, ma shumë kohë këm kalu me këto shokë që jemi këtu diasporë. Me fëmijët e mi, gjithë që kanë këtu, me gjithë se kom edhe atje familje, po përshkojmë ka njëherë, për vizitojmë, po dhe ato për me mujtë më jo ndimu kështu ndryshe, jo
Se s'kam plas për vizitën, tash po shihemi më me kamera me këtë për ditë po. Allah, drejt me të kalzu, më mirë vendijat. Ama nevoja po të qënë? Po shef, vendinjën gjdo ku shetën e gjdo ku shëndronë. Unë ondrët e mija i shof gjithë mund të rënoftës. Por kushtë të cipik e parë mjekësia, ekonomia, nuk mund t'i afrojën e fëmijëve të mi apo vetë vetit atë luks që t'i kom gjitha asene dhe më dhonë në shtetin tem apo si të ndryshem vëllinjën teme në Tarnovcë. Kja është aja që më ka imponu që me jetu në Zvicër edhe ndoshta një ditë ku t'na këthejnë veqen së ndërë se për ndryshe jeta jonë vazhdo në Zvicër. Kum pas shpresa deri në vitet 80, më këthi, po shtash ato shpresa kanë humbë. Dikush thot ne pleshni do të në pension me shkua që me jetu, po kur i ki fëmija tonë këtu shërë. Ku ime, me ku ki me nejta që ima shkurt. E kështu që zbesoj. Ska shansa më këti. Pa, s'ko met as aqe, as këtu, se të fëmija jonë aqe. Gjallë aqe, mesa, stër mesa, burit, më ka dek, kur, qish më këti vetë. A kom, kemi qef më këti, gjallë jem, po se po, po ma shumë kom me nejtë tu, se aqep se të mija marë tonë, kanë jetën e vetë, une verës tu, a dimni nda qefa kom e nejtë. Une, ondër gjithmonë e kom pa vendlinjën teme. Shumë e mirë është e kjo, ajo më kom, aje e thojnë, një me ndërtume shumë ma mire, kejta e punë, jonë ma mirë se këto. Vetëm se kjo është e altën për vendin tëmë. Po. Po, thuj, nevoja të qënë. Po, unë të rënoftës kumë jetu edhe kuptuat unë e kumponu për ndryshe me zanat dhe më thonë si moler. Në atë kohë ku marrë dhe në nëzezë, kinë se për tre mujë. Po, atë kohë kumponu dhe më thonë në për bavështela për ndryshe dhe më thonë në dërtim të ri. Po masë ndaj, kemi vazhdu dhe më dhonë që blej dosen dhe do materiale dhe me mujtë se kuptuat e me pas kushtet e mira, onë s'kisha në Zvica, po kisha ndaj në Tarnovcë. Po i kemi pas kushtet dhe më dhonë pak më të ronda, se për një kafshat bukë, kërkus ka vdekas nuk dhe sa sëtë, po është e puna për me mbojt në jetë pak më të mirë, edhe me mujtë fëmive dhe shami afrut nesërmet. Por në basa saj, na kemi këtu jetë kolektive, unë po foli për veti, kam qenë me 4 shokë, me një dhomë. Një dhome kemi da. Gjdo me dhëmë pa familje e mi konë, se koha e mi kur kam ardhën kam qenë veçarë në të kohë. Edhe kështu që gdo me dhëmë ka vazhdu derin ditën e sotit, po kuptuat unë e kumponu me zanatin të në cilin e kum pas profesion nga Tarnovci si moler, edhe si moler që tash jam për moment i para penzionum. Po fmit janë rritë, apo si të ndryshë kanë lindë dhe janë rritë edhe po shkollohën në Zvicër. Si të shofën të ardhën, po unës mundën vetë të kthehen pa fmit edhe fmit i loktu. Po du të bojmë dhe shka që edhe fmit, si fmi ne të jetojnë jetën që shdojnë vetë, po të kenë parasish gjuhën Shqipë edhe për nga i vinë. Po kishë në një prosit të rive, ne të punojnë, ne të mësojnë shkollën, ne të punojnë, ne të bëjnë një farë pasoni e në këthejnë vend vetë. Shumë është të rëndë vend të pujë. Unë qëhem Aslan Jakupin nga Tërnoci i Madh, që 22 vite jetojmë në Minhen të Gjermanisë. Si kemi ardhur në mërgim, si gjithë shqiptarë në vitet e 90-ta, morëm edhe ne rrugën për mërgim
për një perspektivë, për një armëri më të mirë për fëmijët tan, që t'ja sigurojmë një jetë më të mirë, që të kenë shansa më shumë, me qëllimin që një ditë do të kthehemi, por vështirë. Unë jam Teuta Rashiti nga Tërnovci dhe jetoj në Glarus me familje. Momentalisht unë studioj në Universitetin e Zyriut në degën e ekonomisë. Sa i përket vështirësisë, është vështirë sepse studimet të marrin shumë kohë, duhet të koordinosh mirë kohën tënde që mund t'ja dalësh në fund. Unë jam Gafur Hasani, master në arkitekturë, vim nga fshati Tërnovci, jetoj në kantonin Glarus të Zvicrës. Profesioni dhe veprimtaria jonë me të cilën merremi është arkitektura, ndërsa drejtimi domethënë me të cilën e prekim ne me arkitekturë është projektimi i objekteve banimore. Përshëndetje, unë jam Shefati Sufi nga fshati Tërnovc, kampion në verzionin VBO interkontinental në boks. Unë merrem me boks profesionist, vështirë është, ka qenë shumë vështirë në fillimin e karrierës, ku kemi filluar këtu në klubin e boksit Tërnovci. Kemi pas kushtet vështira, po për fat të mirë unë fillova të vazhdoj boksin në Gjermani, në Minhen, ku aty dhe kam korrë sukseset të mëdha. Unë që jam Selami Aliu, nga fshati Tronc, jetoj në Kanada. Për momentin miremi me hoteleri, a vështirë është shkaku se jetoj në një shtetë shumë të zhvilluar, duke marë parasisht gjuhën, mentalitetin e tjerë tjerë. Unë quhem Ilira Dili, vi nga fshati Tërnovci Madh, jam që 19 vite këtu në Zvicër. Unë ka që 16 vite punoj si inxhinier këtu në Zvicër, nuk është as pak vështirë, përkundrazi është një kënaqësi e veçantë me u pas lidhje dhe kyçje në sistemet më të avancuara të teknologjisë këtu ku merrem, ku punojmë në profesion. Po, mbajmë kontakt rregullisht me vendlindjen. Kontaktet me vendlindje sigurisht që janë të pashmangshme, dhe ato ne dim se janë të formave të ndryshme, familjare, shoqërore. Kontaktet me vendlindjen kam pas gjithmonë, qysh në fillim të karrierës kam pas mbështetje nga vendlindja ime, po ashtu edhe në boksin profesionist kur kam filluar në Gjermani, kam pas përkrahje të mëdha nga vendlindja dhe vazhdoj të kem. Kemi kontakte me shqiptar, duke falënderuar Zotit se kemi edhe bashkëfshatar ton, bashkëqytetar të fshatit të Ronc, kemi dikon 10 familje, shifemi, festojmë bajrame, ramazane, ose fejes, ose ndoni gazment familjar, martese, etjere. Regullisht, sidomos me nonën, familjen, vlaun, motrat, me dhe me gjithë familjart, gjdo vit shkojmë pushime, vizitojmë familjen, njëherë apo dy në vit. O Tërnovco, o fshati jone, o ti t'kam dashtun o për gjithë mone, në ty u rita dhe u shkollova, shumë familjen e dashurova. Në ty u rita dhe u shkollova, shumë familjen e dashurova. Por sa dola nga shtëpia, mora rrugën te për pjete, atje largë te kalaja e vjetër, o Tërnovcë qysh ma humbe jetën. O atje largë te kalaja e vjetër, o Tërnovcë qysh ma humbe jetën. Vendlinja është shumë e rëndësishme për mua, sepse gjatë fëmërisë time me prindrit e mi i kaluam pushimet atje. Ashtu kam kujtime të fëmijërisë atje, në atë mënyrë nuk dua të humb traditët dhe zakonet familjare. Rëndësia vendlinjes sigurisht është shumë e veçantë për neve, si edhe për shumë të tjerët, për arsye se për neve është edhe ka qenë një inspirim për gjithë këtë punë të vështirë dhe të arriturat tona deri më sot.
Vendlinja për mua është shumë e rëndësishme sepse këtu jam rritur, këtu kam filluar karrierën e boksit dhe nuk do të haroj kur vendlinjen time. Më zë pres në pas çdo ndeshje të vit dhe ta fitoj fetoren me vendlinjen time, në vendlinjen time. Vendlinja për mua është shumë e rëndësishme duke filluar prej familjes, prindërit që i kam këtu, dashamirët, të afërmit e mi, miqtë e mi etj. Një domethënie shumë të madhe është, po mendoj se edhe për fëmijët e mi do të jetë ashtu njësoj, edhe pse nuk janë të lindur këtu, vim shumë shpesh, jemi në kontaktet nëpërmes botës virtuale, në të cilën mund të them se 3 herë në ditë ose 4 herë, 5 herë në ditë bisedoj me prindit, duke mos harruar gjuhën, duke i mësuar edhe fëmijët e tanë që nuk janë të lindur këtu, që ta dinë se prej nga jemi dhe kush jemi. Lindja është shumë e rëndësishme, sidomos është ajo ku ne pushimet vërtet i bëjmë pushime, se mund të shkojmë tam botën dikund, por prapë vendlindje nuk e kemi parë, dhe si thuhet në gjuhën shqipe, i mbushemi baterit me energji vetëm në vendlindje. Momentalisht nuk mendoj të kthehem në vendlindje, sepse unë në Zvicër shoh më shumë perspektivë se atje, por nuk mundem ta mohoj se ndoshta ndonjëherë do të ketë mundësi të kthehem, si për shembull mbasi të pensionohem. Zakonisht malli për vendlindje është gjithmonë aty, por që të kthehemi mbrapa, është problemi me fëmijët, se ato kanë krynë shkollat këtu, pastaj gjenë punë këtu, vendosën këtu, zhvillohen këtu. Që të kthehemi, por ne nuk është problem që të kthehemi një ditë, por fëmija është vështirë se e bëjnë shoqërin këtu, e bëjnë punën këtu, i kanë gjitha dhe po mjafton që të na vizitoj sa më shpesh, kjo do të ishte dëshira jonë më madhe. Duke i parë lidhjet familjare, duke i parë gjithashtu edhe lidhjet profesionale dhe mundësit të cilët po hapen me kalimin e kohës, mendoj se në një të ardhme të afërt se do të kthehemi dhe do të veprojmë atje. Këtë ndoshto është vështirë, po besoj se pas çdo ndeshje, çdo pushim që do ta kemi, besoj se do të kthehemi në vendlindje të festojmë së bashku. Po, nëse më pyet mua, unë mendoj se çdo ditë them se do të kthehem. Po një ditë me shpresën e Zotit, inshallah do të kthehemi. Momentalisht nuk është edhe aq e lehtë me u kthy për shkak se jetës, jemi të kyçur këtu në sistem, me punë, me gjitha dhe fëmijët shkojnë në shkollë, si gjithashtu edhe shoqja punon, por nëse ndryshojnë rrethanat, kushtet, me siguri se dëshira është gjithnjë të jemi pranë vendlindjes. Po pse duhet? Pse duhet shpinden me ta kthy? O i malli, o i bukuri, katundi im, tërnoc, më shefun pas 77 vjeshkës. Pse duhet? Pse duhet me të braktis? Tërnoc, o katundi im i bukur, kur me shekuj ujm dhe të pi nga damari yt. Pse duhet të ikim? Pse duhet të marim rrugt e mërgimit? Pse vetun me të lan? Tërnoc, katundi im i bukur, ti andra e fmini sime, tretun rrugvet pluhnosur, ti gjur me fmini sime, pse duhet me ik, pse mu bëm mërgimtar, pse vetën me të lan, ti me shekuj na përkunde në djepat të drunit, me shekuj buk na dhe me ngran, tërnoc, katundi im i bukur,
pse vetën me të lanë? Pse shpinden me ta kthye? Kur ti me shekuj sytë në i qele, rrugë në dhe drejt horizonteve të reja. Tërnoc, këtu undi im i buku, më shefun atje, pas 77 pjeshkësh, pse vetën me t'lanë? Tërnoc, këtu undi im i bukur, ti, andra ime e fminis, ti mal i djegun, i plakut, na prit, se një dit, do të vim, në zemrën tanë dhe të mave, gjumin e përhersha me ban. Tërnoc, pse vetun me t'lanë? Ku e ndim vetën më mirë, po shikoj, ne jemi këtu mërgjimtar, po edhe që jemi mërgjimtar. Kështu që kemi mbetur mes. Me gjithë se në vendinje ke shoqërin, ke gjitha që. Këtu kemi bëshë shqit tre, kemi kryer, do më thonë shkojmë në për jemi integruar në sistemin e këtenve. Është fështirë të thuhet se atje është më mirë apo këtu? Në të dyja vendet u ndihem mirë, të thëm të vërtetën gjatë kohës që kam qëndruar në vend lingje ishte një periudhë mjaft të shkurt dhe në ato qasë nuk i kisha të njëjtë të obligime si që kam në jetën e përditshme në Zvicër, për atë nuk mund të bëj një krahasim më konkret. Për momentin, sigurisht jemi shumë mirë dhe komod në Zvicër, mirë po mendoj se sytë dhe zemra jonë rrejë për vendlinjen. Në vendlidje ndihem vetën më mirë, më rehat, po për shkak suksesit duhet të qëndroj atje në mërgjim. Unë ndihem vetën ti me shumë mirë edhe në Zvicër, por në vendlidje ndihem vetën edhe më mirë edhe më rehat. Po tash për shkak të rrethanave, kushteve, gjithave, momentalisht punoj, jetoj në Zvicër dhe jam mjaft i lumtur, por shumë mirë ndihem vetën edhe në vendlidje, edhe aq më mirë atje. Porosia ime për të rinjtë është që të ruajnë gjuhën, që të bëjnë festa me zveti sa më shumë, si gjithë shqiptat, dhe të vizitojnë vendin e tyre sa më shpesh. Investoni kohë dhe energji në edukim, sepse ajo është ardhmëria juaj. Prindërit tanë kam pjuar për këtë ardhme të cilën ne po e shfrytëzojmë. Andaj mos e humbisni shansën, merreni mundësinë që ata ndoshta nuk e kishin, por që luftuan që na ta kemi. Porosia ime për të rinjt dhe gjeneratat e reja është se duhet të shkollohen sa më shumë, të marrin eksperiencat e tyre brenda dhe jashtë kufive të vendlindjes. Mirë po, spaku një pjesë nga ato eksperienca t'i kthejnë dhe t'i zbatojnë në vendlindjen e tyre. Unë kisha dashur të them të rive që mos dorëzohen të punojnë deri në maksimum, sepse fati kur nuk i dihet, ndonjëherë do të korrin sukses edhe ata nëse nuk dorëzohen. Porosia ime për të rinjt e sotit është që kudo që të jetojnë, kudo që të punojnë, të shfrytëzojnë deri në maksimum për vendlindjen e tyre, për fëmijët, për prindrit, për të afërmit e vet. Kudo që të jetë njeriu, duhet ta jep maksimumin pozitiv, të bëj emër edhe për veten, po edhe për kombin, si edhe për vendlindjen nga ato që vi. Sot nuk patëm fortunë. U munduam me pas, po s'patëm, shka me bo. Shumë keq. Pa punë s'po bon heq. Po s'ka, bab, s'ka se kanë dalë kejt jashtë. Kejt kanë shku. Është e vërtet, babit, po. Pa punë s'bon. Por edhe
djali i vogël që ka shku atje. Ju e dini pse ka shku. Po të po që një vjetë së lemru heq? Mirë po. Shka me vogës, ju e dini për shka ka shku atje. Nuk ka shku për qërë. A e ka shku atje për e zore sepse e kërkone në tane pavit tu. Dhe dua të them këto, se ku do që të jeni, kur do që të jeni, gjithnjë mani mendjen të shtëpia babajt, sepse shtëpia është e shenjt i lutem. Një, e dyta, ku po na lini neve fleshve? Ne asër bot ma mirë, babajt. Na kena vendos me talë, të punojnë për një shpi ma të mirë dhe për një traktor, edhe këthejni! Po, po. Unë e di që Gurbeti është Tirandë. Na kena me shku vetëm pak. E punu me ndërtu një shtëpi dhe kthehemi, ba. Një Manife Bajrame, nga Tërnovce. A jetoj në Zvicër që 29 vjetë. Unë e punoj në fushën e patun shmërisë për një firmë që është në tanë Zvicërën edhe unë e kom përgjësi për kantonin e në Shatelit edhe Gjyha. është e fështirë se kom shumë obligime në punë, stres edhe normal që nuk është punë e letë edhe kom shumë punë edhe nuk është shkollaj. Unë jam Burhan Aftili dhe jetoj në Minhen të Gjermanisë. Unë e merna që 6 vjetë me sportin e boksit dhe që 3 vjetë këm ndru në kickbox. Këm pas disa luftra dhe në mujen kalum këm pas luftën për kampionin e Evropës dhe fitova. Unë jam Berat Gjimshiti, vi nga Tërnovci dhe jetoj në Zvicër. Unë jam profesionist i futbolit dhe luaj për kombëtarën e shqiptare dhe gjithashtu dhe në Itali luaj për Beneventën në aktualisht. E vështirë është shumë e vështirë për mu, sepse ku kam fillu në Zvicër ka qenë shumë e vështirë për me arritëm si mu boj profesionist i futbolit. Dhe mësënej gjithmonë ka qenë endra për me shku ma lartë, për shembol në Gjermani ose në Itali me shku me luajt edhe ato jënë konë hapa shumë të vështira për mu për me shku në Itali dhe me krasu me matë mirët që egzistojnë letarë në botë. Dhe ke dush me pas një përshëndrim shumë të lartë, sepse në këto livele një gabim dhe e humbë një ndeshë futbol. Unë jam Edi Kabdullaj, jam nga Tërnovci i Madh, jetoj në Belgjikë. U merë me kickbox ka një për momentin, i cilë është një ndër sportet më i komplituar i sportet luftarake në ringje. Edhe karriere me filloj me boxin anglese, që në boxin klasik, këtu në Tërnovcin e Madh. Edhe, që me thonë, dhe shumë punë për me arritë, mi realizohë ndër të mija. Ma vënë e këmë kompletu edhe me taekwondo, ku jam një mjeshtë internacional i taekwondo, se kam 4 danë, shkallën e 4, se që. Në gjuhën Shqipe dhe do me thonë ka pas shumë suksese, kam qenë kampion 4 fesht belg. Kam punu shumë natës, kam qenë edhe trener nacional 3 vite e Belgjikës, një vit kam qenë në Zvicër, desh me ardhë gjdo javë në Zvicër, gjdo di javë. Po karriera e taekwondos ka qenë, do me thonë, su me thonë një sport jo full kontakt si e qymë ne, ka qenë semi kontakt. Edhe unë këm desh ma fort me dalë në ring, do me thonë me bo kickbox. E këm gjithë stërvit edhe ma fort edhe e këm realizu ndrët e mija si kampion një parë botëror. Në me 31 majnë atë këm kujto 2009, i bo kampion një parë botëror edhe në atë kësit. Edhe Beogradi nuk ka pasu këm krenari edhe për mu e për vendin këto. Do me thonë, karriere ka vazhdu, kam broj titullin, kam qenë kampion i parë botëror edhe i World Profit edhe i Belgjikës. Po, më bëjmë kontakte me vendlinje përshkak se gjysa e familjes time jeton në Tërnovcë dhe kemi kontakt për mes internetit. Shkoj regullisht me po familjen time,
E kom një hall, edhe plus familjen e nënës time, këtë dojtë kom atë. E kom qef me shku ose me vizitu, ose ndime kështu me internet ose me telefon. Po pa qëtër majmë kontakte, mundo me artë, sigur, sidomos verës, mi taku njështë të mi, vendin, shoshrin, dhe më thonë gjithë, absolut, jam kontakte edhe me profesorës të sporteve, kështu, jam gjithmonë kontakte, absolut. Vendlindja është shumë e rëndësishme, sepse jam i turnuacit dhe këtë nuk du të haroj. Është shumë e rëndësishme, se e kom rojët atje, edhe normal që kom kujtime dhe që kom qef me shku me përkujtu dosen dhe që me kohën e harojmë. Vendlindja është shumë e rëndësishme, sepse kom hala familje atje, sigurisht gjysma e familjes është hala atje, tjerët janë në Gjermani ose në Zvicër që jetojnë. Kom shumë kontakte hala atje, sepse edhe këtë familjes e shokë që i kom hala njëhem me ato. Dhe kështu që vendlindja është pika më adopt. Vendlindja është shumë e rëndësishme, do më thonë duhet me arru kur prej nga kja ardhe dhe ku jeton sot. Vendlindja është shumë e rëndësishme për mu, por qëto lëmi, do më thonë, s'duhet kur paru edhe për fëmijët e me, pëse janë linë në Belgjikë, më ndonë të kalojnë gjithmonë mirë këtu, të ndirë ma mirë këtu se në Belgjikë, kështu që linja ka, do më thonë, shumë të madhe, po, shumë karakteri komtarë, shumë rëndësishëm. Jo nuk mendoj se jëmë rritë këtu, e kom familjen, shoqënia, punën, edhe s'besoj që këthena me jetu në Tërnovës për gjithmonë. Për momentin jo, sepse punën, shkollën dhe karjerën e kam në Gjermani, por më vonë nuk e di se shka do të ndodhe. Në të thonë drejtë, kur kam qenë më i ri, kur kam pas ndoshta një 10 vjet, kam pas shumë qefe me shku me jetu për gjithmonë atje, sepse më ka pëlqy shumë, kur i kam pas ato 5 javë që i kemi pas gjithmonë pushim të verës në Zvicër, më ka pëlqy shumë dhe kam pas qefe me nejtë atje. Kurse tash, kur jam maj vjetër, kur t'isho perspektivet që i kemi në Zvicër këto, është të shumë ndryshe dhe atje nuk i ki, shtu që nuk mendoj të këthejmë atje të jetër. E ndi vetën më mirë këto në Zvicër, se këto i kom perspektivët. E ndi vetën më mirë këto, sepse kom perspektivën këto në Gjermani. Vetën e ndi më mirë këto, sepse këto i kom familjen, i kom prind, i kom vllavin këto që jetojnë në Zvicër, i kom edhe shokte me gjithë shokë që jam rritë, disa njerës që i kom njeftu për më arrit ku jam tash. Dhe pse kom profesionistin e kom mësu këtu dhe i kom pas, si që thash më herët, perspektive më të mire këtu dhe profesionistin që i kom mësu këtu është më mirë që jam këtu. Me të thonë drejtë në Belgjikë më mirë, a gje vlerësot sportisti, vlerësot politikari, vlerësot gjdo gjithë shka vlerësot, dhe me thonë religioni, gjithë shka këtu janë shumë në vlerësime, janë shumë njerës dhe mbrapa për shumë e punë, kështu që do mundomi me, dhe me thonë, me pune, me aktivitete, me ndrejtu këta njerës, karakteri Balkanit është i njëjtë, nuk shodë dali vetëm gjua, pa kështu si
Pele edhe gjuhën e kanë bo kështu, e kanë përzi shumë, edhe besë se me kohë do vjen ai karakteri vërtet këtu si të akon. Na praktikojnë traditën shqiptare, sepse flasim në shtëpi me familje shqip, kam kontakte me shqiptar dhe e preferoj ushqimin tradicional shqiptar. Mundomi me praktiku sa ma shumë, jena një familje e madhe, kom motra shumë motra, ma të mëllaja se one, edhe ato ma shumë se one din tradite dhe për mes atinve dhe one mundona me majtë traditet e tona. E praktikoj shumë, se pse, edhe pse jam lindë në Zvicër, gjuhën shqipe kam mësu në shtëpi, kështu me prindë edhe kështu kam folë edhe me vllajën. Edhe ushqimi gjithmonë shqip ka qenë në shtëpi. Kështu që edhe shokët, shumica e shokëve janë shqiptarë. Kështu edhe traditë shqiptare si ditën e flamurit e nuk i harroj dhe i festoj. Kështu që jam, mund të them, 100% shqiptar. Jetëm jo në 100%, për 100% shqipa, që jetë mundomi në gjdo rast të tja tregojmë kulturën e mirë shqiptare, dhe me dohë edhe në atë kohë kur kam ndalë edhe në rinjë, me flamurin, si tash, gjithmonë belg, himni belg, po ka qenë gjithmonë flamurin jonë komptar, himni komptar, muzika shqip, ju mundu edhe tradicional, dhe me thonë me marë me veshe komptare, me atë tregu botës evropiare, belge, se ne shqiptarë të jemi poplë më i vjetër, në Evropë dhe botërorë, do më thonë rëndit në nëndet parë, kështu që gjithmonë me krenari e këmë përfatsu edhe përfatsoj edhe jetoj, që vetëm edhe pse e kom shtetësien belge, po kur të më shofi mu belge apo jo belge qërë, të din se jam shqiptarë në 100%, kështu që ajo mu krenon edhe, do më thonë ushqimi, fëmija flasin gjithë shqipë, edhe pse flasin shumë gjuhë qëra. Kështu që karakteri kombëtar shumë i vlerëshëm edhe për mua në Belgjikë, sidomos për me tu, për me ngrit zemrën, për me të më koni kënaqëm në jetë. Kjo është më rëndësi. Përsëritja ime për të rritë është që të kryjnë shkollën, të mirën me atë që e pëlqejnë më shumë, të dojnë atë të kenë gjithmonë në mendjet atë që e kanë në andër të bojnë më vonë, si profesionistë që e kanë. Si edhe për sport, si për shkollë, çdo gjë që mund të bëjnë të kenë ëndër dhe çdo gjë që kine ëndër mund të arrit. Është me pas respekt njerëzve, edhe më shkollu, edhe kusht muje, me mujtë me mëri dishka mjetë, me punu, me pas një punë interesant ose të mirë. Moshatarve të mi përësis që të shkollonë sa më shumë dhe të bojnë aq më shumë sport, sepse sporti është gjysma e shëndetit. Porosia ime për rinin është të mere me sporte, pa marrë pasi çfarë, që është krenari kur të ndëgjojmë Arbnorin si futbolist nivel profesional, kemi edhe Gjimshiti, si quhet ai djali, dhe më thonë kemi edhe në sporte luftarake që muj me në mbrojt, dhe më thonë, karakteri, flamurin kombëtar, edhe njerëz të cilët mirë me sportat e një profesional, atë njerëz si respektojnë qetrin, vlerësojnë qetrin, e dinë se është realiteti, kështu që sporti është medicina më e mirë, edhe jeta e sportit është jetë me vërtet të qetë, familjare dhe është krenari, kështu që mirë me sport është një obligim. Shtëpi dhe
në ufësi sa më shpejt në shtetë. Besëm, bob. Besat, kalofshi mirë. Besëm, kalofshi mirë. Nanë. Jam Luana Qifi, kryetari aktuali lidhës së mërgjimtarëve të Tërnovatsas në Zvicër, me selinë Cofingen. Jetoj në kantonin e Glarusit, jam i martuar, kam dy fëmijë. Se Tërnovci ka pas burra dhe ka burra të mençur, larkpamës, vizionar, po dhe trima, tregon edhe fakti i themelimit të shoqatës son lidhës së mërgjimtarëve, ku në vitin 1991, me iniciativën e disa bashkat detarve, e formuan shoqatën për ruajtjen e vlerave dhe traditave kombëtare në ndihmën e vendlindjes në sfera të ndryshme humanitare. Unë jam Xhamail Ibrahimi, nga Tërnovsa, kryetari shoqatës humanitare Agimi. Jam që 7 vite, në Zvicër jam prej vitit 1984, do tëtë 32 vite. Ne si shoqatë humanitare, përgjithsi kemi raste për të varfurit në fshatin tonë Tërnovës. Do thot i ndihmomi të varfërve, familjeve të varfëra, po gjithashtu kemi ndihmuar edhe shkollat, fushën e sportit, në përgjithsi ku ka pas nevoj, ku kemi para pas e ka pas nevoj, kemi ndihmu. Kontributi i shoqatës son ka qenë gjitha sferet e jetës, si në kulturë, sport dhe familjeve në nevojë. Vlen të cekët edhe ndërtimi i bashkësisë lokale, ku kontribut i drejt për drejt ka qenë mërgata tërnatësase. Po ashtu, lidhja e mërgjimtarve ka kontribuar në disa sfera tjera, si në klubin futbolistik Tërnovci, në shoqatën kulturore artistike Jehona, klubit të boksit, si dhe familjeve në nevoj. Dhe në raste të veçanta, lidhja mërgjimtarve ka ndihmuar edhe jashtë vendlindjes, si në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni. Shoqata jonë Agimi, jemi të informuar për gjendjen Tërnovës, sidomos për familjet, kemi kontakte me bashkësinë lokale Tërnovësit, ku për mes atinve dhe marrëmi informata se ku cilët familje kanë nevojë për ndihmë, kështu që për mes atinve marrin një vërtetim atje edhe ne i ndihmojmë mandej familjeve të varfër. Mërgjimtarët të Tërnovatsas në mërgjim vlen të theksohet se janë të bashkuar. Ekziston vullneti, por ndoshta nevojitet edhe një, si them, katalizator i cili shërben për bashkimin edhe më të fortë të Tërnovatsasve. Se Tërnovatsas respektohen ndërmjet veti, duan ndërmjet veti, dhe është ajo vendlindja Tërnovci cilët i gjithë i bashkon. Mërgjimtartë, jemi tri shoqata të Tërnovcit. Do të
shoqata LMT-ja, shoqata kulturo-artistike e Huna dhe shoqata Agimi. Mirë po kemi edhe shoqatën fondit humanitar. Ato i është një shoqat ku ndërtojnë shpija për të varfër. Edhe me ato kemi kontakte, po edhe bashkëpunume. Mandej është shoqata e Medvegjes për veteranët e luftës. Edhe me ato bashkëpunume, do të në përgjithsi 5 shoqata, po kemi bashkëpunim gjitha shoqatat mes vete, se kemi një ide për të ndihmuar fshatin pikëspari, po edhe të varfurit. Nën, e di, asnjë letër që do të rrethonte gjithë globin nuk do të mund të mbante gjithë fjalët që do të duhej të shkruaja për ty. Por më lejo që të pak të nësot të shkruaj disa fjalë. Endje i endes si më tret me emrin e fëmiris time, duke më kujtuar se si më she gjithë do ditë në mëgjinatën tënde. Dhe unë a i vogli kthehem për para ti, ku ende kërkoj për gdhelin e duarve tua. Nuk e di pse, për e dora jote ka ende fuqin për të më thënë se dhe të mund të arri gjërave në jetë. Nuk u ankove kurojnën për para neve fëmijive tu. Nuk në bërë kur të ditur në atë kovë arfrije se si mbushe i pjata jonë për të gjithë. I fshehe dhe dhimbje tua dhe tonët, duke në kërkuar që të busqeshim gjithmonë. Kështu janë gjitha në natë, e di, por ti jenë në naime dhe unë duhet të shonë ndryshe. Ah, moj nëna ime e dashur, mërgime më ndau shumë herët nga ledhatimet e tua, dhe më treti dhimbje e madhe në përbendet e huaja, por e di se u largova i ri, vetëm që nuk mësha ta shoh baban duke vuajtur nga varfëria, e dola jashtë votrës që të ndihmoj pak. Por vetëm ti, moj nëna ime, me shpirtin e kristalt, që digjet si zjarë në vatër, të them, më falë, moj nënë. Këtu i kam disa shokë, që qajmë gjdo natë për ju nëna tona, sepse lamba e shpresës e shuar dhe shumë gjemë këtu janë pa nëna. Neve, për në tretë mërgimi më halkuar, për në fund, nëse në njëherë të kam lënduar, më falë për gabimet, fajet dhe mëkatet ndaj te e që bëra. Se këto në dhejtë u huaj, gjallin të ndë pati, shpresat ju kanë shuar. Të falë ham i bënë shumë babas, që për më gjekë shpirti për si gjallin dhe me përqafel vlezrit dhe motrat. Biri juaj nga mërgimi. Mund të them se kemi informacionet të mira nga Vetlindja, për arsia se kemi bashkëpunim të mirëfillt dhe të ngusht me bashkësinë lokale të Tërnocit. Për gjitha informatat cilat na duhan, kemi nevoj me shifrat të sakta, kemi informacionet direkt nga bashkësia lokale, ku në shumicën e rasteve i dim saktësisht. Shoqatës pikëspari në mungojnë antarë, se nuk jemi sa duhet,
po projekte, kemi projekte për sa më tepër me ndihmu të varfore, të varfurve, po ashtu edhe e fshatit. Shoqatës tonë i mungojnë aktivistë në lëmi të ndryshme, si të artit, letërsisë, kulturës e tjera. Arsia është se kemi projekte të shumta në të mirën e bashkëdhetarëve tanë. Gjerë më tash mbajmë manifestime me bashkëdhetarët, organizojmë turnirin e futbolit me të rinjtë në të mirën e të gjithë mërgjimtarëve. Porosia ime për mërgjimtarët ishte që sa ma shumë të inkuadrohen në pa marë parasysh shoqatën Agimi apo LMT ose tjerët shoqatat të kontribojnë. Porosia jonë është që gjithë të nocas të jemi në një ombrell dhe qëllim të kemi humanizmin në vendlingje dhe të ndalojmë asimilimin të këtë rinjët këtu. Ata noc, vendi mirë e prindërve të mi. Unë të shëllë kur begji. Varfri dhe vua që shumë kam pas. Ta shpo bredi rrungë të njës. Lam të mirë, lam të mirë të noc i jemë. Unë po shkoj në tjetër vend. Ngurbet erda spota qare, ka shtizori për i dalë.